Trashëguese radio-televizioni Syri Blu, këtu me mu kam edhe Linda Hakaj, një këngëtare shumë e minjor, thëmë një birbili Kosovës, e cila me këngët e saj e dhezi dhe atmosferën. Këtu edhe e kësha pas disa pytja tja bëj. Linda, si në gjeni sot këtu? Pa tjetër me musafirët si këta sonte që ishin, du me i falenderu publikisht që kanë qenë sonte pjesë e këti evenimenti. Jo më di shumë mirë, sepse kam pas hapsirë me këndu disa këngë që në shumë vende nuk po kemi mundësi me këndu. Po me që sonte ishin musafirët e tilë, këndu më zbashku, po ndina shumë mirë. Linda, si të duk në një fest, thëmë 8 mars një fest, femnav, pa me dhe mashtja të, si të dukësit? Pasi që ishte hera parë, do të zemë Kosovë këna parë, që do herë ka pas vetëm gra femna, kurse këtu kështë edhe mashtja, si të dukë jo? Une fillimisht kërë dola pak në njërë humori e lajmërova që është festa e parë që titë marë si festohet bashkë burga dhe gra. Po më përmendoj që mës tjetë bashkë veç e grave festë, se sponalët që kemi fillu që dy javë. Pak me satirë, se është interesant, dhe më thonë nuk është majtë nëjëherë festa e 8 marsit bashkë. Po me që Fatmiri ka organizu një nejë e tilë, pse jo? Po në Kosovë organizuat kështu bashkë e femna? Bashkë e femna jo. Jo, dhe thonë për herë të parë është këtu në Zvicër që i kanë dhe? Për herë të parë Fatmiri ka të joklin me këtë organizim, po besoj që tash këme vazhdu kjo traditë. Kom fillu 2016 në mirë, dhe thotë me projekt e kam punu një balat, me që ka qenë mrapa vitit 3, prej aty në kongve ritmike pak një pushim. Është realizu të Florent Boshnjaku, tekstin Arsim Bunjaku, klipin të AMF Production Kreativ Milot Laloshi. Është prit mirë, po ndëgjohet edhe prej rinisë dhe prej brezave të ndryshëm. Tash në fond prillit, po shpresoj me lansu edhe kongën tjetër me klip, do tjetë një bashkëpunim me ndo njërin prej reperve tonë, njofton me që tash ka hynë mod kjo kombinimi i zhanrëve, po shpresoj që do të pëlqejet. Talavan nuk kom provu, nuk kom këndu ndoj herë, edhe pse kanë tentu shumë kolegë më shtin në atë drejtim, po jo që zdu, po nuk di. Kjo është arsyja. Nuk di se du të me pas aftësi, oratori, me kënu, me nxje, me ditë mi lidha të fjallë, nuk di. Jo që nuk du. Me që jemi në festën e 8 marsit, kisha dash një uru gjitha nanave dhe gjitha motrave festën e 8 marsit, ku do që janë nane banë botës, televizionit ju i punë dhe gjithat mira të tje. A du të kemi musafirë, Linda Hakaj, televizionit Syri Blu? Po pa tjetër, ndo një anën ditë kur do të që t'jem këto, me shumë dëshirë, falemderit edhe për ftesën. Unë ju falemderoj në emër të Radio Televizionit Syri Blu dhe ju uroj suksese në karjerën e juaj. Falemderit edhe juve, suksese. Thank you.
Thank you.
sonde bonina si në shvitime, jemi ofër, Fatmiri ka fojë, që ka nga po që ofër, me publikon. Di, mos u largo, mos u largo. A shpajmë? Di. Oh,
e pas ke me dhe një surprizë, si e ndiri sonde e pas ka një tindje, na kështu të bashkë do t'ja urojmë. A se ke ti? Shumurime për ty, shumurime për ty, shumurime për ty. Dhe s'kom që dhe kishin, shtu me miqe me ta shumë e përgjën. Shumë këngën që këtë nëse pashku për vigilje time, shvizoj rasti edhe nëmër të grupit muzikore, nëmër të organizatorve, dhe nëmër të përshënakë të shvërë një mërëmje sa në përgjën shkët, do të podomi, kemi edhe labinohë të këtër pas të këtë vazhdojnë, e fanë edhe një ndër, ani do të vazhdojnë me bitë të ashtu në që i ka. Thank you.
Tre shikues të nderuar të Radio Televizionit Syri Blu, këtu me mu kam edhe Skënder Kelmendën, një këngëtar shumë i mirë njohur, dhe për Skënderin sot është një ditë shumë e veçantë. Së pari në emën të Radio Televizionit Syri Blu, unë uroj ditëlindjen. Mirë po, sa vjet i ka nuk do ta zbuloj, ky vetë do ta zbulon. Unë në rëndë parë ju përshëndes, ju falenderoj që ishit pjesëmarrës në këtë aheng me thonë në këtë eveniment, do më thonë 8 mars, po 8 mars i kombinu me shku me femra. Do më thonë është një mbrëmje shumë e veçantë, që jem su shumë të në raste, 8 mars i festohet vetëm me gra, kështu që do thotë ka fillu mbrëmja, është një atmosferë shumë e mirë, do thotë burra gra, edhe zdi që ka thëmë tjetër, organizatorët janë me dhe vërtet janë për të lavdru, se kanë një iniciativë shumë të mirë, nuk jam asgjë kundra i muzikës, më së flasë për cilë muzika fjalla po e dini edhe vetë, po muzika mirë fillt shqiptare, vërtet kam fjallin përgjithsi në shqiptarit është në munges, po do të thotë në mbrëmje tila kështu, janë për të lavdru, edhe kështu që i përshëndes iniciativën e organizatorëve pra Gjekit, Fatmirit dhe Jetonit. Tjetër s'po di që me thonë, jemi të kalu shumë mirë në këtë mbrëmje. Nëse keni ndonjë pyetje mund bë, edhe falë, une harrova me të falëndëru që ma urove datë lindjen për mes televizionit juj, Syri Blu. Ju falëndere shumë, po tash me zbulu moshën, apo mos me zbulu, kështu po të pësë ty ma mirë që si u dhesë si këti emision për momentin. Deshtë të pësë, pëse nuk të nani të lava? Po, me thonë drejtën, asë zhanë nuk jam kundra ati zhanët muzikës, po, është punët që të dhe më realitetet që edhe nuk di talavet me këndu, po edhe nuk më shkonë më shkurt. Shto që, se cilima ato të vetat, do të të me muzikë. Sa vitin bush, sa të skandere? Sot, kështë, është si kuriozitet, për, se kështë shumicë po më thonë një ojëri, ose, po, i kam bush sot 28, ose 48, nëse, nëse mujnë me thonë ashtu. Jam shumë i ca thonë s'po plak është mirë, po vitet po shkojnë. Si do të qoftë gjithmonë me ato mente e triut, kupton, edhe unë jam i knaqur me, si thëmë, me jetën që i kemi, me familjen ti me veçarisht. Do të të pasi që e tregova dhe moshë, e tregova dhe jam i martuar, do të të kam edhe 3 djemë, moshat ndryshme, e kështu që i përshëndes dhe ata për mes televizionit Syri Blu, edhe juve ekipit televizionit. Ju dëshëroj punë të mbarë dhe gjithat mirat. Si ndjetë sot në këtë manifestim? Me dhe vërtet shumë mirë se kam pruni, mujë me thonë në lirisht që kam pruni yllë të muzikës të Mirfet Shqipe, Linda Haka, e cilë është vërtet është një këngëtare shumë e mirë, me gjitha tipare, të më thonë është me një fjallë kapak. Të rishikus Radio Televizioni Syri Blu, këtu me mu ishte Skënder Kelmendi, një këngëtar shumë i mirë njërë, e si që cekë edhe në fillim, do të të ezbuloj edhe moshën, pasi që sot kishtë edhe ditë linje, nishtë edhe një ditë speciale për këto, dhe mori pjesë në këtë manifestim, si gjithë e Skënderi do të të kënon një muzikë, një këngë, një lëmi shqiptare do të të nuk kënon të lava, mi po e pyta pse nuk kënon të lava dhe tha se nuk e urejnë të lavajnë, po nuk denë me kënu. Kjo ishte do të të për televizioni Syri Blu. Faleminderit. Go!
shiku të ndërruar të radio televizionit Syri Blu, këtu gjendemi në Syri. Kemi tre organizatorë të cilët kanë organizu të të marsin, mirë po një fest diçka speciale pasi që kanë organizu me qifte. Këtu kemi Gjekun, kemi Jetonin dhe kemi Fatmirin. Spari të Jetoni, të Fatmiri, spari kështë atisht. Mnoma. Mnoma. Në thoni diçka rreth kësaj feste? Po kjo organizim dalon pak pitire pasi që që i njofëm në te tash kryesisht që në organizu, ka pas organizimi që kanë qenë vete për grase dhe për femëna, po tash kësa heri kemë ndus me qifta dhe mjallon rasën si cilë atin që me pas mundësi pak për të masin, që dhe gratë me pas mundësi me pas për qelësin, partnerin, djalin ose burin ose vla me vete dhe kënë një ambient më të i për familjarë. Si cili që është këtu, është i misuar dhe si cili që është këtu, fërpast e pis, ka hum diçka, ka hum një rast atin. Kështu, ne e kemë bo punën tonë për ata tje që s'kan ardhë, për ata që kanë ardhë në Micalë, për ata që s'kan ardhë, asko në mezarë së në obligojmë ardhë, po punën tonë e kemë bo tash. Saj për këtë organizimit, dhe më thënë e Cekjo dhe Fatmiri, është një mbrëmje veçantë, ndryshë për mbrëmje të tjera dhe thotë është me qifta, edhe ma me mende që është tjera e parë që organizu në Zvistër si loj mbrëmje për 8 mars. Së është i vetëmi koncert, dhe thotë kena dhe koncerte shumë tjera, dhe thotë gjatë gjithë vitit, para fërstisht në 24 koncerta në vje. Shumë dhe thotë Linda Haka e ka publikin e vetë, dhe me gjithë se ka organizimet ndryshme, dhe thotë shumë i venteve në Zvistër, se cilat dhe thotë e ka të qien edhe mbramin e vetë, dhe thotë, na i kena njerës tonë zgjath, i falenderojmë të gjithë, që kanë morë pjesë koncertet, dhe më thonë mbramin tonë, jena shumë të nashë, dhe thotë, minë. Po si Fatmir është e i pade që ka fillu, na kemi e pështetë, ta është edhe bashkë organizatorë, sigurisht që ka fështësi, pasi se cilë na e bojmë edhe ka një punë tjetër, këta ma shumë si hobi kemi, më përmënohme mja arritë qëllimet, me bëtë diçka të mirë, me prunë diçka të mirë. Po gati se kemi nda punë... Nda, po si qëtëm kërësisht më artista ju marë, Gjeki e Toni ka kry komplet kërësisht punë tjetë. Eventet të ndryshme. Se se me kemi pas pjesën e vetë, po edhe bashkë me bashkëpunu për me arritë një qëllim të tjilë. Unë e nëmën televizionit Syri Blu, ju falemderoj shumë dhe ju uroj suksese në organizimet e tjera. Falemderoj sa për juve, që këne gjithë ko? Me falemderu televizionit se në ka përkra dhe dhe ju përgëzoj dhe ju uroj shumë fatë dhe good luck, vetëm për para, që iniciativë dhe ju. Jeni të mirë se ardhë dhe gjitha herë. Por nesër është një organizim, dhe thotë, një mbrëmje tjetër e veçantë, është këngëtari shumë njohur Alban Skënderaj, të cilin do thotë e presim pa durim. Është një koncert veças për koncerteve tjera, do thotë, e ka publikin edhe ai ndryshe për tjerëve, veçanarisht do thotë fansat edhe adhurues të Alban Skënderajt janë shumica femra. Do thotë dy koncertet, i treti është tash me radhë, 95% do thotë janë femra në koncert. Do të keni të njëjtin vend këtu apo do të jeni ndonjë kohë tjetër në një vend pak më të madh? Në Dietlikon. Ligon. Dietlikon, hm? Dietlikon. Këtu do të thonë që jena sot. Jeti tash jena sot po. Okej. Okay. Atëherë unë ju falenderoj edhe një herë dhe shpresoj që si organizator do t'ju kemi edhe në studion e radio televizionit Syri Blu. Dhe do të kemi një bashkëpunim pse jo. Faleminderit shumë. Faleminderit ju. Faleminderit. Mirupafshim. Ju sonë tjera. Faleminderit.